tjetër, Selamu alejkum hoxhë i nderuar, cili është gjykimi i islamit për një person që është besimtar musliman, ndërsa prindërit e tij janë jo, jo, be, jo besimtar, jo musliman. Dhe ata vdesin. A, kan, a ka të drejtë ky fëmijë musliman të trashëgojë pjesën e tij nga pasuria e tyre, apo jo? Ju lutem një sqarim, Allahu ju nderoftë. Alejkum assalam rahmetullahi wa barakatuh. Në hadithin e saktë Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thonë el kafiru la yarithu wa la yurath. Qafiri as nuk trashëgon, as nuk trashëgohet. El kafiru la yarithu wa la yurath. Qafiri as nuk trashëgon, as nuk trashëgohet. Po çka me bo me pasurinë e babës që ka vdek, u kon qafir. Tash çka me bo është çështje tjetër, po trashëgimi s'është. Do thonë nuk ka të drejtë me nda pasuni trashëgimi me pjesë me ligjet të cilat do trashëgimia në islam e prindit të cili ka vdek kafir, sikur që as prindi nuk ka drejt me marr pasuninë trashëgiminë nëse ka vdek djali i tij, vallahu a'lem.